страна för framverande projekt med kommunister. Smotra emena, sa te periuč pa me kene dane zemra, ket kuve me kurili gjeroni, o gjaqe te malar ti qoni, ara te baheni si qilima, veni mushet në si të rima, u shkeli qene djere sa e balit, par si besa në mes liba. Cinjete ne joge zere damin, lua nesha për bahatanin, gate vajzat e shqipenis, lorat e shotat e partis. Hej, Marigo e Laberis, yllës na muri kishë qenis, pas me mia Marigo, jo gëveri atë dhe u kudon, shumë që i naze e mare karita, në shtigje lute e në prita, si lullë kuqet e në tërgrun, me të në yje në të gamun. Zemrat tuja shohë si rrin, e në verë hoxha me partin. Për shëndet një ju o bia, gjithë atë dhe nga lartësia, ju bujkesha e të zëgja ishte, drejtoresha e ministë. Sin qinjistë, gjovë gjere danim, duanesha, janë qaste solemne, himne të dashurisë pakufishme për shokun Enver Hoxha, për partin. Manifestohet kështu ajo beslidhje e madhe Parti Popull, për balë së cilës kanë thyer e do të thyen kokën të gjithë armiqtë e partisë e popullit tonë. Në ovacionet e fuqishme shprehet bindje e thellë për të ecur përpara në rrugën që tregon partia jonë e lavdishme, për të qenë në jetë jetëve luftëtare të denja të armatës së fuqishme të socializmit fitimtar, shembull frymëzimi për gjithë popujt në botë. Vedursi i raporton delegateve sukseset më të reja. Inaugurimin e elektrovinqit të ri 5 tonësh në portin detar. Revolucioni tekniko-shkencor dhe parimi i madh i mbështetjes në fortet e veta qohen gjithnjë përpara edhe nga mendimi krijues i shoqeve tona. Një tjetër inaugurim, një tjetër gëzim. Në hapësirën e detit ndihet sirena e një anije të re që raporton. Sot me forca tona ne punëtorët e kantierit detar hedhim në det anijen e parë 100 tonëshe për transport udhëtarësh. Në shtigjet e revolucionit tekniko-shkencor
Hedhin hapat e tyre të sigurta edhe shoqet që punojnë në uzinën e radio-televizorve. Ja, sot po inaugurohen dy linja të reja. Ajo e prodhimit të qarku të stampuar dhe ajo e transformatorve. Takime të afërta, të përzemërta. Në biseda me udhësit, gratë shprehin atë gëzim të madh të këtyre ditëve të bardha që u siguroi partia. E në këto qaste, krijohen edhe njohje të reja midis delegateve, sepse këtu ke mundësi të takosh Tropojanen apo Pukianen, Sarandioten apo Vlonjaten, kooperativisten apo naftëtaren e palodhur, aktivisten veterane apo aktivistet më të reja të organizatës së gruas. Kongresi i Tet i Gruas është një kuvend i madh i të emancipuarave. Është pikërisht edhe ky emancipim që u jep frymëmarrje të gjerë problemeve që po diskutohen. Është pikërisht edhe ky emancipim që emancipon edhe teknikën, shkencën, arsimin, kulturën dhe artin. I dëgjon delegatet të flasin dhe bindesh edhe një herë se gruaja shqiptare është akoma më e vendosur për të qëndruar në lartësinë e kërkesave të kohës. Të situatave, bindesh akoma më shumë se s'ka rrethim apo blokad që të na mposht. E marrin fjalën edhe përfaqësues të organizatave të tjera të masave që përshëndesin plot ngrohtësi kuvendin e bashkëluftëtarëve të revolucionit socialist. Delegacionet e huaja që marrin pjesë në punimet e Kongresit të 8 të Bashkimit të Grave të Shqipërisë, duke e marrë fjalën e emër të grave revolucionare të vendeve të tyre, përshëndesin Kongresin, shprehin dashurinë dhe simpatinë për gratë tona heroike, për veprën lavdishme të partisë sonë të punës, për udhëheqjen tonë të dashur shokun Enver Hoxha, për Shqipërinë socialiste që gëzon sot në botë një respekt të madh. Delegatet, përfaqësuese të grave revolucionare në botë, shprehin domosdoshmërinë për të çuar luftën e klasave në arenën ndërkombëtare deri në fund, duke luftuar imperializmin, social-imperializmin e gjithë reaksionin dhe rrymat e ndryshme ndërkombëtare revizioniste, ndër të cilat edhe rrymën oportuniste që përfaqëson teoria e tri botëve. Sot në botë nuk ka rrugë të mesme, pra ekzistojnë vetëm bota e revolucionit dhe bota e kundër revolucionit. Lulet më të bukura të dheu, fëmijet vinë të përshëndesin nënat e tyre të dashura. Shqipëria, nëna dhe mostrat të Shqipërisë,